Kështu që po. Jo, u kënaqëm, Urime Pavarësia Shqiptar, edhe ti Urime emisionit, shkof në marë edhe pozitiv, qysh na u kënaqëm sot, u kënaqëm krejt shikust e Kanal Leqit, edhe për ndryshe, Urime dhe Kanal Leqit që e ka një emision ka së mirë. O, shumë falem deri, to ajde tash, deri sa mirë doni të tëtë Urimin e Vajtë për Pavarësi, a na kënën t'i ka ngërë më ndej, malë për nojnën, po t'lutëm, se sa të ndonë mirë doni Urime. Ajer, Urime, pronë, e thashe të në fillim, Urime për krejtë shqiptarët, Pavarësia Kosovës, Urime edhe për ty e këzonë kësë super emision, edhe i shala të shkën qysh është mas mire. Po, në fakt, inspirim për punë ju kom edhe juve, kështu që s'kaj shumë s'me shku. Hajta, shkoja me kohen Mal për nanën e shikoj hanën, veç hanën bëndrit. Zemër ndjia fërë e lërë nga kjo vatër, mërzi që shpirtin po ma fikë. Kisha mujt me të thirë ty në emër, veç një herë me mashnur zemrën, ajo erë që ma kujton fminin. Shpirti e me tani zanin, edhe një herë me më pas ty tanin, hyni që ma mësove dashnin. Hajde, krej duartë rukitje, pujojnë, krej, krej. Falim dirit shumë, zë. Falim dirit shumë, jam pjullire e kështë prej studios. Ej, lëbë ju shumë falimderit. Kosovë, Urime Kanal 10. E kështu me gjitho ashur, na duke përshëndet Arden edhe Mirdonin. Onë përshvizoj këto minutat e fundet. Mi falendru gjithve që keni qëndru bashkë me neve për këta minuta. Dhe mi falendru krej sponsor që kanë mundësu faktikisht realizimin e këti edicioni special për Pavarësinë e Vendit. Fillimisht, po e filloj me butikun Perspektiv, që është kujdes për veshën time, që tash në këto dit ka 60% zbritje. Mundim me gjithë super outfit për çdo rast. Tuajen, qka do që keni nevoj, ose ahin gjithë.